Tonelata patate dhe prodhimet të tjera të fermerëve të fushës së Korçës kanë mbetur stok. As ulja e çmimit të shitjes nën Kosto dhe as cilësia nuk i kanë ndihmuar të gjejnë treg. Një pjesë e prodhimit ka filluar të kalbet, ndërsa ushqimi i gjethve me këto produkte duket si alternativa e vetme që kryesisht patatet të mos përfundojnë në lum. 1 kg patate sot shiten 150 lekë të vitra. Kur Kosto ja vete 250 lekë. Vitet e tjera me mundi, me të edhur, vetëm vjet do me thejmë kemi edhur edhe 2000 kuintal qep, vetëm unë si fermer, po t'i zesh të gjithë. 35000 kuintal patate që do idhen lumë dhe vau, ose maksimalem do marin lopë dera që do edhe se nuk është pa mund. Në prag të falimentimit, ata thonë se nuk i përballojnë kostot e mbjelljeve të reja. Nuk ka leka për të edhur me, mi dhe atene tani do me përpjega, o të ikim ja shtetit më mirë t'japi kufit, se nuk kem patatet të edhim, o vijqe të në lumë të vau. Po të gjitha prodhime, patatja, qepa, fasulja, gruri, të gjitha misri. Neve mendojmë shumë për të shitur produktet e Kosovës ose e Serbisë, se sa mendojmë për të shitur produktet tona. Protesta e tyre u bë para ditën e së shtunës, fermerët presin një zgjidhje për t'ju mundësuar shitjen e prodhimeve.